Jeni me Lajmet Qendrore në Tribuna Channel, me ju sonte Artan Maliqi. Përshëndetje të nderuar shikues, kthehen Lajmet Qendrore të orës 19:15 në Tribuna Channel. Fillimisht ju njohim me titujt kryesor të ditës së sotme. Kryeministri Haradinaj flet për Eurotribuna, pohon se pagat do të rriten edhe për policët edhe mjekët. Dialogu mes kundërshtimit dhe përkrahje se kundërshton opozita, por shoqëria civile i fton të bëhen pjesë. Vazhdon mungesa e insulinës, ministria pohon se i ka ndarë e qytetarët vazhdojnë t'i blejnë ato. Edhe vushtëria me zone ekonomike pritet të punësohen rreth 1000 persona. Shefi i qeverisë Ramush Haradinaj ka kërkuar konsensus sa i përket procesit të dialogut me Serbinë. E për këtë ai ka thënë se janë në konsulta me partitë tjera që të përfshihen në procesin dialogues. Sa i përket ligjit për pagat, Haradinaj ka thënë se ata që do të përfitojnë janë policët, mjekët dhe punonësit e drejtësisë. Ndjekim një pjesë nga intervista e tij dhënë për emisionin Eurotribuna. Kryeministri i Kosovës Ramush Haradinaj ka thënë se janë në konsulta të vazhdueshme me partitë politike, sa i përket unitetit politik lidhur me fazën përfundimtare të dialogut mes Kosovës dhe Serbisë në Bruksel. Shefi i qeverisë gjatë një interviste për emisionin Eurotribuna ka thënë se në dialog duhet të jenë të përfshira parlamenti dhe partitë politike parlamentare. Ndërsa mendoj që duhet që parlamenti ta ketë fjalën e vet. Edhe unë jam për, ju kujtohet edhe në platformën e parë që e kam dërguar në parlament nga qeveria. Pika nane e platformës ka qenë që parlamenti është vendimarrësi final për çdo gjë. Por Haradinaj ka folur edhe për një ndarje të mundshme të territorit të Kosovës. Ndarja është luftë e re në Ballkan. Kush është gati edhe për një luftë, le të fol për kufe, për ndarje, kush nuk ka gati mirë mas më fol. Duke folur për procesin e liberalizimit të vizave, i pari i qeverisë është zotuar se një gjë e tillë do të ndodhë. Ai kërkoi që festa mos të bëhet para kohe, siç ndodhi në kohën e ish-ministrit Bekim Çollaku. Është kohë optimale, është real me shpesu që para Krishtlindjeve, para vitit të ri do të lëvizim vesh. Është reale, nuk është imagjinare. Po don punë, për shënjestënia, nuk është se është kry. Unë po i shoh se disa po mendojnë se me të kërkuar kryje. Me të kërkuar nishet edhe ja, po nishet. Edhe të kaluam një herë kanë qelë shampanja këtu kur e kanë marrë të lajm. Po nuk ka rezultat. Duke folur për ligjin për pagat, Haradinaj ka thënë se me këtë ligj përfitojnë policët, mjekët dhe punonjësit e drejtësisë. E sa i përket ligjit për trepçën, thotë se ka përkushtimin e shtyrjes së tij përpara, por kritikon sindikalistët dhe opozitën. Gabim është ne kemi pa ka njerë që vendosja nuk i kupton këtë informatat. Të në këtë rast janë shumë gabim që po bojnë. Tu s'ka të bëjë me mbrojtje drejtat fundore. Ata janë të evonuar faktin që në Kosovë me pas trepçet Kosovës. Si është subjekti borxheve, si është subjekti do borxheve që këtë trepçe me shitsun i pagun. Gjatë një vjeçarit të parë të qeverisjes, Haradinaj përmendi edhe ndërtimin e termocentralit Kosova Re. Për supozimet se mund të dështojë një projekt i tillë, Haradinaj ka premtuar se projekti në fjalë do të ndërtohet. Investime të shëm, çdo gjë në jetë që bën ka një rrezik. Normal. Po me rreziku për me pru një investim 1 miliard e 300 milion euro në energji të pastër, teknologjinë më të pastër në botë, ja vlen. Nuk e di a ka me të shtu, unë e di që ka me pas sukses. Ai ka thënë se investimet e huaja çdo ditë po zbarkojnë në Kosovë. Thotë se Kosova është e hapur për investime të huaja direkte dhe se tregu është i përshtatshëm për t'i pritur këto investime. Intervistën e plot me kryeministrin Ramush Haradinaj përballë me Ndua Bazit mund ta ndiqni sonte në ora 20:45 në Eurotribuna. E në ndërkohë të mërkurën në Bruksel mbahet takimi mes presidentit të Kosovës Hashim Thaçi dhe atij të Serbisë Aleksandar Vučić. Në të njëjtën ditë, Thaçi, por edhe zyrtarë të lartë të shtetit do të kenë një takim edhe me përfaqësuesen e lartë të BE-s Federica Mogherini. Në takimin e 17 korrikut në Bruksel me Mogherinin do të marrin pjesë krerë të vendit, po jo edhe opozita. Kjo e fundit po e kundërshton procesin e dialogut në krye me presidentin Thaçi.
E shoqëria civile në Kosovë kërkon konsensus politik dhe pjesëmarrje edhe të opozitës në dialog. Të gjithë do të mblidhen në Bruksel të mërkurën pos opozitës. Kjo e fundit po e kundërshton procesin e dialogut në këtë formë. E nga shoqëria civile po kërkojnë konsensus dhe pjesëmarrje të gjerë në dialogun mes Kosovës dhe Serbisë në Bruksel. Deputetja e lëvizjes vetëvendosje, Albolena Haxhiu, tha se është e pakuptim që të shkojnë në një dialog ku nuk dihet se as cilat do të jenë temat. Për ne si lëvizje vetëvendosje është e pakuptim dhe është natyrisht qasje dëmshme që të shkohet në një dialog ku as nuk dihet me saktësi se cilat do të jenë temat. As nuk kanë marrë legitimitet nga Kuvendi i Republikës Kosovës, pra është një dialog i paligjshëm. Personat të cilët po pretendojnë se përfaqësojnë Republikën e Kosovës nuk e përfaqësojnë Republikën e Kosovës, por përfaqësojnë interesat e tyre private dhe personale, pra asnjëri prej tyre nuk ka legitimitet. E në anën tjetër, shoqëria civile vlerëson se në takimin e së mërkurës do të duhet të merrnin pjesë edhe partitë opozitare. Jeta Krasniqi nga KDI ka thënë se në këtë proces do të duhet të ishte një ekip sa më gjithëpërfshirës. Ne kemi vlerësuar që duhet ketë një konsensus të përgjithshëm të partive politike, pasi ky është një proces shtetëror i rëndësisë së lartë dhe përcakton qoftë rregullimin e brendshëm të Kosovës, përfundimin e pavarësisë së Kosovës, po dhe të njëjtën kohë dhe përfaqësimin në arenën ndërkombëtare të Kosovës. Duke qenë se është një proces shumë i rëndësishëm, në kuadër së cilit pritet dhe një marrëveshje ligjërisht obligueshme, e cila duhet votohet me 2/3 e votave të deputetëve të Kuvendit. E sa i përket transparencës në fazën finale të dialogut mes dy shteteve, Krasniqi po se është duke munguar transparenca në Kuvendin e Kosovës. Pra ka shumë pikë pyetje, të cilat ende mbesin, ndërsa procesi i dialogut është duke ecur përpara. Prandaj po them që është shumë e rëndësishme që të ndërtohet konsensusi politik sa më i gjerë i partive politike, pasi ky është një proces shtetëror. Për ndryshe të mërkurën në Bruksel do të jetë presidenti i Kosovës Hashim Thaçi, kryetari i Kuvendit Kadri Veseli, kryeministri Ramush Haradinaj, ministri i punëve të jashtme Berxhet Pacolli, zëvendës kryeministri Fatmir Limaj dhe ministri për diasporën Dardan Gashi. E presidenti i Serbisë Aleksandar Vučić ka thënë se do të bëjë çmos për të zgjidhur problemet që ekzistojnë për 100 vjet dhe njoftoi se qytetarët do të vendosin për të ardhmen e Serbisë. Ai vuri në dukje se nuk ka besim në ata nga Prishtina dhe ata që i ndihmuan ata në shkatrimin e Serbisë, por kjo nuk do të thotë se nuk do të luftojë dhe të bëjë çmos për të zgjidhur këtë problem. Nuk do të jemi frikatsak, por duam të jemi të guximshëm dhe të mos i lëmë fëmijët tanë në telashe. Nga ju do të kërkojmë një gjykim përfundimtar për të bërë dhe unë do të jap më të mirën, sepse qëllimi im nuk është që të bëhem i pasur gjatë mandatit. Unë dua të zgjidh problemet e qytetarëve serb, të cilët janë probleme 100 vjeçe, citohet të këtë thënë Vučić. Sipas mediave serbe, Vučić këto komente i bëri duke u drejtuar qytetarëve të Vrnjačka Banja me rastin e shënimit të 150 viteve të turizmit në këtë qytet. E lëvizja vetëvendosje ka kërkuar anulimin e vendimit të qeverisë për dhënien e 53 milion eurove shtesë kompanisë Bechtel Enka për ndërtimin e autostradës Arben Xhaferi. Pasi që, sipas informacioneve që ata kanë, ende nuk është nënshkruar kontrata në lidhje me këtë vendim të qeverisë. Prandaj si e tillë, ajo mund të anulohet. Lëvizja vetëvendosje po kërkon që vendimi i qeverisë për dhënien e 53 milion eurove shtesë kompanisë Bechtel Enka të anulohet. Kjo pasi që sipas tyre, ky vendim ende nuk është nënshkruar. Deputeti nga radhët e vetëvendosjes Libor Naliu thotë se nëse ky vendim është nënshkruar, organet e drejtësisë duhet të gjejnë fajtorët për dëmin prej 53 milion eurove që i kanë shkaktuar buxhetit të vendit. Në bazë informacion që cirkulon në Kuvend, në ditën e votimit të rezolutës, ende nuk është lirë kontroll në lidhje me këtë vendim të qeverisë, i vjen që ka ende kohë që shkelja dhe dëmi të parandalohen dhe të anuluar të vendim. Por nëse ekziston një mundësi e tillë, ne nuk besojmë se këtë qeveri do të mund të ndërmarrë shtatim. Ata nuk kanë vullnetin dhe janë tepër të vendosin shtatim pa tjetër para këtë vendim. Prandaj ne kërkojmë organet e drejtësisë
që ta marrë s'po ndodh. Aliu deklaroi se 53 milion euro janë shumë të vlefshme për shtetin e Kosovës, madje thot se me këto para do të mund të ndërtoheshin 20 qerdhe, 10 shkolla fillore, 5 shkolla të mesme dhe 5 qendra të mjekësisë familjare. Deputeti i vetëvendosjes ka folur edhe për mosmiratimin e rezolutës së paraqitur nga vetëvendosja, LDK-ja dhe PSD-ja në kuvend. Kërkesat e kësaj rezolute ishin të qarta. Ato lidheshin me transparencën, parandalimin e dëmit që i shkaktohet buxhetit të Kosovës, dhe me korrigjimin e shkeljeve ligjore. Kjo rezolut për bindjen tonë ka qenë një shans i mirë për qeverinë Haradinaj që ta heqte nga vetja barrën e shkeljes duke marrë një vendim të kundërligjshëm. E në rast se kjo rezolut do të miratoj, qeveria do të duhet që në kuvend të paraqes me shkrim arsyet e pagesës së 53 milion eurove shtesë për këtë projekt, si dhe të publikonte në faqet zyrtare pjesët e pasanksionuara të kontratës dhe dokumenteve tjera të kësaj autostrade. Kryeministri i Kosovës Ramush Haradinaj ka pritur në takim zëvendës ndihmës sekretarin amerikan të shtetit për çështje të stabilitetit dhe sigurisë PT Maroko. Haradinaj dhe Maroko gjatë këtij takimi kanë biseduar rreth hapave që kanë ndërmarrë qeveria e Kosovës në parandalimin dhe luftimin e ekstremizmit të dhunshëm dhe radikalizmit që çon në terrorizëm. Haradinaj ka bërë të ditur se antarësimi i Kosovës në Interpol i shërben luftimit të krimit transnacional dhe se për këtë përkrahja e SBA-ve është e domosdoshme. Takim me zëvendës ndihmës sekretarin amerikan të shtetit për çështjet e parandalimit të konflikteve PT Maroko ka pasur edhe ministri i punëve të brendshme Bejtush Gashi. Qeveria e Kosovës dhe institucionet e saj të sigurisë do të vazhdojnë të luftojnë aktivitetet e jashtëligjshme në lidhje me ekstremizmin e dhunshëm dhe radikalizmin në Republikën e Kosovës, tha ministri Gashi. Në anën tjetër, zëvendës ndihmës sekretari amerikan i shtetit për çështjet e parandalimit të konflikteve PT Maroko vlerësoi të arriturat në Kosovë dhe pohoi se është e nevojshme për një përkushtim më të madh në ruajtjen dhe ngritjen e nivelit të sigurisë në Kosovë. Ndërrojmë temë të informacionit, qytetarët e Prishtinës ka kohë që po përballen me probleme brenda qendrave të mjekësisë familjare. Atyre tash një kohë të gjatë po ju pamundsohet marrja e insulinave dhe barnave të tjera esenciale. E Ministria e Shëndetësisë në njoftimin e saj thotë se furnizimi me insulinë është kryer në të gjitha QKMF-t. Mungesa e insulinës po vazhdon ende të jetë një nga problemet kryesore në qendrat e mjekësisë familjare në Prishtinë. Këtë po e pohojnë edhe vetë qytetarët të cilët drejtohen në këto qendra për të marrë shërbim, por që dalin pa u trajtuar. E gjithë kjo si pasojë e mungesës së barnave esenciale në QKMF-t këtu në kryeqytet. Qytetarët për Tribuna Channel tregojnë se shpesh herë ata detyrohen t'i blejnë këto barna, pavarësisht se furnizimi QKMF-ve me insulinë dhe barna të tjera esenciale është përgjegjësi e Ministrisë së Shëndetësisë. Po kemi mungesë barna, nuk kom pas asë një bari, këti kom ble, këti kom ble. Edhe do analizat, gjakut, merem dhe s'ka pas, po mi bo mua aty, o duhet me shkue, me pague 15 euro analizën e gjakut e me qua në spital. Këtë po e pohon edhe një farmacist privat, a i thot se kanë çdo ditë kërkesa për insulina. Si çdo herë, na nuk e vrejma kanë ata, s'kanë sigurisht pacientët të cilët e marrin insulinën ose vinë për shkak sigurisë ose nuk e di pse, vetëm gjithnjë ka pacientë. Ndërsa Ministria e Shëndetësisë po pohon se me datën 11 korrik të gjitha QKMF-t janë të furnizuara me insulina të gjitha llojeve. Ministria e Shëndetësisë informon publikun se më datë 11 korrik 2018 me insulina të gjitha llojeve janë furnizuar institucionet, qendrat kryesore të mjekësisë familjare. E përkundër zotimit të ministrit Turan Ismaili se ky problem do të jetë vetëm çështje kohe, qendrat e mjekësisë familjare ende po vazhdojnë të punojnë pa barna esenciale për qytetarët. Në ndërkohë, një lajm i mirë vjen nga shëndetësia. Shërbimi i kardiokirurgjisë me kardiologji invazive të qendrës klinike universitare të Kosovës njofton se është arritur që në tërësi të hiqet lista e pritjes së pacientëve për stentim.
Tani pacientët që kanë nevojë për stentim stentohen menjëherë si raste urgjente ose caktohet data e saktë e procedurës, nëse rasti nuk është emergjent, thuhet në komunikat. Sipas komunikatës, shërbimi i kardiologjisë invazive nga janari vitit 2018 ka shënuar rezultate të theksuara duke realizuar 1265 angiografi koronare si dhe 710 intervenime. Në javën e kaluar janë realizuar 2 intervenime kardiokirurgjike për shkak të diseksionit akut, qarje murit të aortës. 2 pacientët tani janë në transferuar nga njësia intenzive në repart dhe janë stabil, thuhet në komunikatën e QK-s. Pas komunës së Suarekës e Drenasit edhe Vushtria bëhet me zonë ekonomike në të cilën do të investohen 1.5 milion euro. Ministri i Tregtisë dhe Industrisë Bajram Hasani shtoi se shumë shpejt do të nisin investimet në këtë zonë dhe pastaj do të ketë thirrje për bizneset në këtë pjesë. Në Vushtri pritet të punësohen rreth 1000 persona. Kjo pasi që Ministri i Tregtisë dhe Industrisë Bajram Hasani dhe kryetari i Vushtrisë Gjafer Tahiri nënshkruan marrëveshjen për fillimin e investimeve për zonën ekonomike në këtë qytet. Ministri Hasani po thotë se kjo zonë ekonomike mund të kushtojë afërsisht 1.5 milion euro dhe pritet të realizohet brenda 3 vjetëve të ardhshme. Këto do të ketë punësim të ri, do të ketë mundësi për bizneset të cilët do t'i jepet hapësirë. Kjo është prioriteti i qeverisë së Republikës Kosovës, natyrisht edhe Ministrisë Tregtisë dhe Industrisë, që të krijojmë zonat ekonomike, që këto zona të jenë një mundësi, një ofrim i kushteve për bizneset, që të jenë konkurrentët, të jepet një mundësi edhe bizneseve, investitorëve nga jashtë. E kryetari i Vushtrisë Gjafer Tahiri po thotë se ky është investimi më i madh në 50 vjetët e fundit dhe s'është një mundësi e mirë për të krijuar vende të reja të punës. Është një hapësirë prej 14.8 hektarësh, që është pronë komunale dhe që do të jetë në funksion të zhvillimit të biznesit dhe të krijimit të vendeve të punës në Vushtri. Ky është investimi më i madh në 50 vitet e fundit për biznesin, për mundësuar kushte më të mira për biznesin në komunën në Vushtri. Ai shpreson se shumë shpejt do të nisin investimet në këtë zonë dhe pastaj do të ketë thirrje për bizneset në këtë pjesë. Tahiri shtoi se ka pasur rreth 10 investitorë dhe nuk kanë mundur t'i ofrojnë hapësirë, kurse me zonën ekonomike do ta kenë më të lehtë gjenerimin e vendeve të reja të punës dhe zbutjen e varfërisë në këtë qytet. E Ministria e Inovacionit dhe Ndërmarrësisë ka bërë lansimin e programit për financimin e ndërmarrjeve të vogla, të mesme dhe bizneseve fillestare startup. U tha se qëllimi i këtij programi është përkrahja e sektorit privat dhe të rinjve në funksion të fuqizimit ekonomik dhe krijimit të vendeve të reja të punës. Me qëllim të përkrahjes sektorit privat dhe krijimit të vendeve të reja të punës, Ministria e Inovacionit dhe Ndërmarrësisë ka bërë lansimin e programit për financimin e ndërmarrjeve të vogla dhe të mesme dhe bizneseve fillestare startup. Ministri i Inovacionit dhe Ndërmarrësisë Besim Beqaj, duke i ftuar inovatorë të rinj që të jenë pjesë e këtij programi, u shpreh se Kosova do të jetë e gatshme të quhet Kosovë digjitale. Rinia kosovare është e gatshme për të shkuar drejt digitalizimit të ekonomisë dhe këtu dua të them që së voni në takimin e fundit në Sofje që është mbajtur nga Komisioni Evropian me Komisionerin për Ekonomi Digjitale të Bashkimit Evropian është konstatuar që në 2 vite të ardhshëm deri vitin 2020 financime deri në 9 miliardë euro do të jenë për fushën e inovacionit dhe rritjen e inovacioneve dhe teknologjisë informative në ekonomi. Sipas tij, ky program i cili financon bizneset startup dhe ndërmarrjeve të vogla dhe të mesme kërkon ide inovative, për cilat do të ketë një vlerësim të pavarur dhe profesional. Për dallim të organizatat atyre qeveritare, ne këtu do të kërkojmë edhe angazhim të juaj financiar. Të startupet ka me qenë 10%, kërkesa juaj që ju me investimet e juaja, ndërsa tek në vëmet ka me qenë 20%. Ndërsa Ministri i Financave Bedri Hamza, duke ofruar mbështetje për digitalizimin e ekonomisë, u shpreh se qeveria e Kosovës ka marrë veprime konkrete që kanë krijuar lehtësira për sektorin privat. Me qëllim të përkrahjes së këtij sektori, Hamza tha se është themeluar fondi për garantimin e kredive, e që shuma e këtij pritet të arrijë deri në 100 milion euro. Të gjithë pajtohemi që kontributin më të madh për rritjen ekonomike të një vendit e japin ndërmarrjet e vogla të mesme. Edhe vendet edhe ekonomikë më zhvilluara.
e lemo këtu tek ne në Kosovë. Me qëllim të përkrahje sektorit privat. Ju e dini që e kemi themeluar dhe fondin për garantimin e kreditave. Ka pas dilema se si do të funksionon, por nim tepër mirë që sot këtë fond i cili është themeluar me përkrahjen e donatorëve. Ai ka kërkuar që ky program për financimin e ndërmarrjeve të vogla dhe të mesme si dhe bizneseve fillestare start-up të fokusohet në gjeneratat të reja dhe tek gjinia femrore. Të gjithë ndërmarrësit privat apo inovatorët e rinj kanë mundësi të aplikojnë për financim në këtë program deri me datën 15 gusht. Qendra për Art Bashkohor Prishtina ka bërë hapjen zyrtare të shkollës verore. Në këtë hapje u tha se do të ofrohen mundësi bashkëpunimi me vendet e rajonit në fushën e artit. Rreth 82 pjesëmarrës nga Kosova dhe vendet të ndryshme të botës do të marrin pjesë në shkollën verore, hapja së cilës u bë sot nga Qendra për Art Bashkohor Prishtina. Albert Heta nga kjo qendër tha se pjesëmarrësit të fillojnë punën e tyre në kurse të caktuara, duke mundësuar një bashkëpunim rajonal për artin. Shkolla verore si shkollë ka synim me zhvillu një program unik për këtë pjesë të Evropës, tu e funksionizu një bashkëpunim rajonal mes disa institucioneve që me piknisje kanë, si me thonë, Prishtinën. E profesoresha nga Departamenti i Sociologjisë pranë Universitetit të Prishtinës, Linda Gusia, tha se këtë vit në shkollën verore do të mbahet një kurs i cili fokus ka rëndësinë e artit si mjet protestues. Kryesisht kursi ka më fokusu në rëndësinë e artit si mjet protestues, si formë rezistencës, mënyrave të ndryshme se si arti është përdoret në hapësira publike, dhe më thonë fokusi ka me qenë në arti, në hapësira publike, po sidomos me një këndvështrim apo me një pikpamje feministe. Shkolla verore do të ketë 11 kurse rreth artit, teorive filozofike, sociologjike dhe arkitekturës, kurse pjesëmarrës do të jenë 54 ndërkombëtar dhe 28 vendor që përfaqësojnë 26 vende të ndryshme të botës. Shikues të nderuar, kemi ardhur në fund të këtij edicioni. Ju rikujtojmë ta ndiqni emisionin Euro Tribuna nga ora 20:45, ku i ftuar është kryeministri i Kosovës Ramush Haradinaj. Qëndroni me Tribuna Channel deri në takimet e radhës. Mirëmbrëmje.